Të dashur për te, situatës në terren, në veri, duket se gjithçka tani po luhet në për korridoret e diplomacisë, veçanërisht me zbritjen, me dislokimin të Escobar dhe Lajçak, dy përfaqësuesve amerikan dhe të Bashkimit Evropian. Në studio me mua është Gazment Saiti, gazetar, koleg i redaksisë informacionit të Syrit Televizion, njohës pashmangshmërisht çështjeve të Kosovës. Edhe për shkaqe gjenetike, jo vetëm profesionale. Sigurisht. Ndërkohë, për të njëjtat arsye, Gurakuq Kuqi është me ne, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirëmëngjes zoti Kuqi. Shëndetje, mirëmëngjes për ju. Le ta fillojmë nga ju këtë temë dhe diskutim pikërisht me një pyetje, në fakt që është e para që më vjen ndër mend. Albin Kurti, a ja doli me ndërkombëtarët apo humbi në këtë lojshau me ta? Në raport me katër komunat me shumicë serbe, të paktën sipas pretendimeve dhe letrës. Do ta kemi parasysh një fakt se zakonisht deri më tani të gjitha marrëveshjet që kanë ndodhur kanë pasur një farë periudhë letargjie pasi që janë arritur ato marrëveshje. Pra, nuk është shkuar drejt zgjidhjes së krizave, por është shkuar drejt menaxhimit të krizave. Dhe pra stabilitet jo standard. Do thoshte... po, ose ndryshe si që quen vetë Bashkimi Evropian, stabiliokraci, sundimi stabilitetit. Okay. Dhe tani, si kur ka filluar një gjendje tjetër që të kalujmë nga kjo stabiliokraci, ka menaxhimi i kriza drejt zgjidhjes së kriza. Andaj, ka qenë në një farforme dhe pashmangshme që të ndodhin ngjarjet e tilla. Sepse, arsye pse erdhëm deri te kjo ngjarje është e fakti që ishte një lloj kuptimi për neve në sipërfaqen do të ka pasur një marrëveshje diplomatike jo të shkruar që pasi të arrihet një marrëveshje e cila u bë presion një herë të arrihet me nënshkrimin por pastaj u tërhiqet çështja në nënshkrimin në mars, në prill të mbahen zgjedhjet dhe në këtë mënyrë nga të dalin nga ato zgjedhje të krijohen asociacione komuna me shumicë serbe. Mirpo Serbia aplikon një strategji tjetër dhe nuk qëndroi prapa kësaj dhe në një farforme e qëj vendin drejte një loj e imponimi të zbatimit të ligjit në veri të Kosovës. Andaj, sa i përket asaj pyetjes, a doli apo jo i fituar, mund të shohim se çfarë do të ndodhë me hapat në vijim. Mirë, po deri me tani nuk mund të themi që ka dalur homës, por as i fituar, sepse me gjithatë prej asaj qasë se ashpër që kishte në orët e para, kemi parë një ndryshim të deklaratës nga Blinkeni tek Qolleti, po ashtu kemi parë sur ndryshimit të deklaratës nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Skobarit. Në anën tjetër, po ashtu nga ajo që u përmend që do të ketë sanksione të ashpra, doli që nuk do të ketë sanksione, por ishte një tërheqje vërejtës dhe një vendim i marrur nga komandanti i KFOR-it dhe jo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kuptoj, tashi Gazi duket sikur se ndodhet pak e çuditshme. Un duhet ndërhyj vetëm pak tek pjesa që thotë nuk duhet ke nuk ka sanksione zotëria. Bëhet fjalë, jo, mbron në takimin e fundit që ka pasur me Lajçakun dhe Escobarin Kurti. I dërguari i BE-s e ka kërcënuar hapur, i ka thënë që çdo raport ose çdo deklaratë ose çdo vendimi juaj do të raportohet në Bashkimin Evropian. Janë 27 shtete anëtare, dhe cilat janë duke pritur raportin tim, dhe më pas do të vendosin nëse do të marrin sanksione apo do të bëjnë kërkesat e tjera për të ulur tensionet në veri. Gjatë gjithë kohës është duke u kërkuar nga anë ndërkombëtarëve që të formohet asociacioni i komunave me urgjencë serave. Po, është me urgjencë. Problemi është që këta i kërkojnë asociacionin, por nga ana tjetër nuk është miratuar akoma dokumenti zyrtar se si do të funksionojë ky asociacion. I fundit që ka dërguar Kurti ka qenë ai i modelit kroat. Pra, nëse ky model nuk ka shkuar në Serbi për të shqyrtuar nga anë, domethënë në këtë rast do të shkonte nga ndërkombëtarët për të diskutuar me Vučićin dhe më pas të arrihet në një konkluzion, duke ulur ose duke ngritur nga të dy palët ato standardet e veta për të cilat ata pretendojnë. Kjo gjë nuk është bërë. Pra, këta e kërkojnë asociacione, por pa një model konkret se si do të funksionojë ky asociacion në komunat serbe. Pastaj, kërkojnë tjetrën edhe zgjedhje të parakoshme për komunat. Si që, në fakt, garantuan që do të njini zgjedhjet edhe si pa njohen, palet serbe. Si që njohën. I njohën në zgjedhjet dhe ta një thonë edhe veprimi i
raportuesës për Kosovën në Bashkimin e Evropian, ju e dëgjuat shumë mirë që doli dhe tha që drejt që ndo policia këtu, okay, në komunat serbe, dhe veprimi i tyre... Po këforin, si arsit? Këforin, do më thënë, është pjesa mbrojtëse e policisë Kosovës për të mos eskaluar situata në veri. U plagosën disa persona, dhe pasi u plagosën këta persona, normalisht, ajo që është më skandal në këtë situatë që Serbis nuk ju tërhosh një veprim... Kjo është pyetje që kam këto momente, nëse më lejon, Gazi. Ka pasur një skandal diplomatik të ndodhur në 20 vitet e fundit. Serbia, ndoshta edhe për deficiencë të cilësisë diplomatike të faktorit shqiptar në Ballkan, flas Shqipëri dhe Kosovë, ja ka dalë që të eci përpara nesh në raport me Kancelaritë Evropiane e ka një flirt më të ëmbël. Ndërsa në vitin e fundit, veçanërisht dy vitet e fundit, nëse po flasim pas fillimit të konfliktit Rusi-Ukrainë, duket sikur Serbia ja ka dalë tani më të imponoj vullnetin e saj, një gjë e pamendueshme për vendin që ka shkaktuar gjenocidin e fundit në Europë. Për të krijuar një, domethënë, e Shtetet Bashkuara në rastin konkret janë pavarësueset e Kosovës. Kanë humbur këllqet shëbat, po thu? Jo, nuk kanë humbur këllqet. Për të mbajtur raportin me Serbinë e bëjnë kurban Kosovën. Oke, okay, që mos shkoj Serbia në Rusi. Po sigurisht, sepse do të nëse rreshtohet Serbia me Rusin pavarësisë, qendrën kryesore të ushtrisë ruse ose qendra kryesore e inteligjencës ruse ndodhet në Nish, në territor të shqiptarëve, që administrohet nga Serbia, ata insistojnë gjatë gjithë kohës që ta mbajnë në kontrol Serbinë, duke i dhënë flirte të tilla që hajde se po ashtu. Rasti më i fundit me Open Balkan ka qenë insistimi i Vučićit, kryeministrit shqiptar, për edhe ish presidentit Kosovës, për të ndarë ose për të shkëmbyer territorin Kosovë. Kjo gjë mund tjetë, sigurisht që do tjetë e papranueshme nga në Kosovës. Tani, insistimi tjetër është asociacioni komunave me shumicë serbe. E gjitha kjo pëndodh që t'i ofrohet Serbis më shumë një karot në mënyrë që ta tërheqin për të mbajtur në kontrol që mos rreshtohet nga me anën e Rusisë. Megjithatë, Gurakuq, është kaq e lehtë të bësh kurban viktimën e fundit të gjenocidit në Europë, pamje të tmerrshme të krahasueshme me Srebrenicën? Nuk e vetëm për të joshur. Kjo lloj politike që është ndjekur deri më tani, çështja ndaj Serbisë, ka qenë çështja që është ndjekur edhe ndaj Hitlerit dhe ndaj Putinit, quhet ndryshe politika e pashtimit, appeasement politics. Çështja e pashtimit e ka sjellur në vitin 1938 atë marrëveshje në Minihut, e cila vetëm e fuqizoi Hitlerin, ndërsa në anën tjetër çështja e pashtimit për 20 vite e ka mbajtur Putinin në pushtet duke forcuar realisht nën kujdesin se mos ta ngacmojmë. Por megjithatë ai dolën në fund dhe mori një agresion të tillë. Edhe çësia tani është me pashtimin që po ndodhet ndaj Serbisë, me shpresën që ajo do të ndryshoj çësin e vet strategjike, po besoj që është e gabueshme, sepse vëmendja ndaj Serbisë është nga tri fuqitë kryesore në botë, nga Rusia, nga Kina dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Serbia sigurisht nuk është e gatshme që ta humbë gjithë këtë vëmendje të veten, e as me fakt të humbë lidhjet e veta të forta që i ka me Rusinë. Ato lidhjet e tyre janë historike dhe kanë një diplomaci të mirëkuptim për drejsa gjithë vendet e Evropës dhe me gjerë i ben sankcione Rusisë, Serbia bëri të kundër. Serbia bëri një marveshje me Rusinë që të njësojnë politikin e tyre të jashtme. Për ma tepër, pak ditë para takimin ndërmjet Kurtit dhe Vučićit në Bruxelles, ku pretendoi të arrijë një marveshje, doli një dokument nga media Evropa e Lirë, ku aty ceke që Rusia i ka bërë kërkesë Serbisë që të zhagit procesin e paqës me Kosovën në mënyrë që kjo çështje të përfundojë me ndryshimin e rrethana gjeopolitike, që sërish të përfundojë me në një konferencë të paqës ku do të jetë edhe fati i Ukrainës. Këtë fakt, vetë Rusia e pranoi një natë para se të shkojnë te Kurti dhe Vučić në Bruxelles, duke bërë një deklaratë publike dhe kërkesë publike ndaj Rusisë që të jetë kjo gjendje kështu. Andaj Serbia do të mundohet vazhdimisht të ta zhagisë, sepse në një konferencë ndërkombëtare atëherë vijat strategjike dhe vijat gjeopolitike do të jenë më të lehtëshme dhe më të mëdha. Kështu do të jetë më funksionale për ta dhe më mirë për ta. Mirë po, kësaj politike Kosova
e duhet të përgjigjet në mënyrë shumë avigjilente, shumë atë ashpra dhe të mos lejojë që të arrijë deri në një konferencë ndërkombëtare. Thjesht duhet të qëndrojë kushtetutës vet. Në rastin konkret Kosova, ju thoni që Albini do të vazhdojë në kursin që po ndjek, duke i qëndruar gërmës së kushtetutës. Nuk është çështja që Albini po ndjek një kurs. Albini ka një kuadër ligjor para syve të tij që nesër nëse ai do të ndërmarr një hap për të ulur. Po ai akuzohet sepse shumë mirë, domthonë të nesërmën ai nuk ndodhën te shqiptarët, sepse ka ndodhur këtu me qindra raste edhe në vendin ku ne jetojmë. Po problemi është që ai duke pasur të paktën nëse i ka ngel një pikë ndërgjegje nga ana njerëzore, nuk duhet veproj, domethënë thjesht duhet ndjeke kushtetutën e vendit të tij për të arritur një për të shkuar në cakun ku ai pretendon. Domethënë thjesht të ndjeki rrugën e popullit të vet. Okay. Jo ato se çfarë kërkojnë ndërkombëtarët, sepse në rastin konkret ndërkombëtarët po kërkojnë gjatë gjithë kohës të heqin pjesë nga Kosova për t'ia shtuar Serbisë. Dhe kjo ka qenë edhe në marrëveshjen e Ohrit, sepse në marrëveshjen e Ohrit po ta quajmë marrëveshje sepse nuk ka pasur asnjë lloj marrëveshje, marrëveshje me shtrëngim duar. Fundjavën e Ohrit. Fundjavën e Ohrit. Shumë mirë se kjo ishte termi më i bukur. Në rastin konkret nuk ka pasur asnjë lloj konkluzioni konkret për të arritur ose për të firmosur diçka për të ardhmen. Kjo nuk ka ekzistuar, as nuk ekziston edhe sot. Duket sikur Vučić ishte duke e humbur lojën e shaut me Skurtit dhe Vučić, flas këtu pas orit dhe firmosjes fundit që bën, dhe ktheu kurs, na doli një Vučić i fuqishëm dhe agresiv, madje i gatshëm të dislokoj dhe forcat e vetë në kufi. Ai sa herë që ka arritur, ose sa herë që është ullur në tavolin me Kurtin, është gjykuar nga ana e popullit vet ose nga opozita, dhe të nesërmën ky diskurs ka ndryshuar. Që të nesërmën. Ju po shikoni, sepse edhe karikja ti është lëkundur gogja së fundmi. Sigurisht pas protestat e fundit ose vrasit e fundit që ka ndodhë në Serbi, dhe më thonë, është makabriteti që ka ndodhë në Serbi, ati është lëkundur shumë pozicion i presidentit. Madje dje në një deklarat ose një postim që ka bërë... A i bërë një koncesion dhe postin e kryetarit partisë? Posti nuk i kryetarit partisë është honorifik e qartë. Në rastin konkret vetë kryeministra Ana Brnabić tha që un po jap dorëheqjen, mirë po tha nuk ma pranoi presidenti këtë gjë. Dhe Serbia ka shumë mundësi që brenda pak kohësh të shkojnë zgjedhjet parakoshme, sepse nëse shkon në zgjedhje për zgjedhjet e veta, po luan për zgjedhje. Sigurisht sepse ai duke përdorur populizëm tani. Në rastin konkret sepse ai nëse do të pranoi marveshjen e ngritur nga ndërkombëtarët dhe të uli tensionin për balë Kosovës, pozicioni ti nuk është muaj që është sot. Do duhet të kuptonim dy gjëra, koherencën Albin Kurtit dhe pulsin e qytetarve kosovar. Albin Kurti ka filluar karrierën e vetë politike, edhe më herët në fakt, por mbi të gjitha, ai Albin që njohim sot me jo negociata vetë vendosje. Duket sikur kjo deviz nuk po i ndahet as në apeksin e karrierës vetë politike. A po i qëndron ai koherent asaj devize dhe mbi të gjitha publiku kosovar? Edhe ka një mbështetje të jashtëzakonshme për këtë pjesë. Kjo është ajo që duhet të kuptoj. Opozita po i kërkon të llogarinë seancën e fundit parlamentare, një pjesë e vogël e saj e mbështet, a është ai në kursin e durë dhe a e gëzon në këto momente mbështetjen e publikut kosovar? Vetëm paraprakisht. Në qoftë se sot ato që kërkon opozita, Kosova të shkojnë zgjedhjet parakoshme, pa qeveri teknike, Albin Kurti nuk ka më 57 deputet, por ka mbi 65 deputet. E qartë. Bën dhe ndryshimin e përshtatshëm vetë po doj. Kjo rrugë që ka kapur ai në drejtim të ndërkombëtarëve për çështjen e Kosovës, ka një mbështetje jashtëzakonshme në popull. E kuptoj. Pavarësisht pjesës e kërkesës së opozitës, që opozita gjatë gjithë kohës ka vetëm një kërkesë, thotë, po na prish me Amerikën, po na prish me ndërkombëtarët. Po. Kjo neve do të na kushtojë shtret. Pa llogaritur pjesën e kushtetutës vet. Çdo shtet dhe revanshin serb. Çdo shtet ka një kornizë të vetën. Qose del jashtë këtyre kornizave, nuk cilësohet më si tjetër. Do flasim pak edhe për shtetet që kanë korniza të tjera, Gurakuq. Sa i përket çështës se kur jeni në opozitë, shpatën e ke me dy, ma më shumë me dy teja. Ndërsa, kur fillon të vish në pushtet, atëherë një një teje heqet krejt dhe tjetëri fillon të sharrohet pak. Dhe në këtë njërë ndohë të zgjithë politikat. Me gjithat,
duke pasur parasysh qëndrimit e kurdit tani dhe mbështetjen popullore, ai gëzon mbështetjen e gjerë popullore për momentin, sepse qytetarët janë gopur me atë që ka ndodhur deri më tani në Kosovë dhe sigurisht që nuk dëshirojnë rikthimin e të njëjtëve prapë në pushtet, pasi ata për 20 më shumë vite nuk kanë dëshmuar që janë të gatshëm të rregullojnë çështjen e Kosovës, kanë mbajtur pesull çështjen e veriut të Kosovës, kanë mbajtur një zonë të krimit në atë pjesë dhe mbi të gjitha kanë pasur një bashkëpunim shumë të mirë me njerëz të cilët sot vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur persona non grata. Po flasim do të thotë për Veselinovićin dhe personat e tjerë të cilët udhëheqin listën serbe dhe janë të financuar nga bandat e Vučićit. Andaj kjo ka bërë një lloj ndryshimi nga ndërmjet kurtit dhe politikanëve të tjerë. Edhe gjuha sot që përdoret nga grupe të caktuara politike dhe mediale, realisht edhe pse është një gjuhë shumë e ashpër ndaj zotërit Kurtit, po ka një kundërefekt tek masa sepse janë të njëjtit persona të cilët e kanë përkrahur të themi krimin që ka ndodhur deri më tani. Të gjitha këto po kanë një efekt. Unë ison me djalin në këtë aspekt se i përket kësaj. Mirë po, ajo çfarë duhet kuptojnë shqiptarët në përgjithësi? Duke përfshirë edhe pjesën e gangstarëve. Në rastet e tilla kur ka të bëjë me komp, jo me individ, të gjithë duhet bëhen bashk për të arritur në një përfundim final. Më vjen mirë që hapë këtë aspekt, Gazmend, sepse përmendë pak më herët edhe kushtetutën. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë parashikon që çdo bashkombas i yni, pavarësisht nëse është ose jo shtetas shqiptar, por është bashkombas i yni, mbrohet nga kushtetuta e on. Pra, kryeministri Edi Rama ka një detyrë funksionale për të mbrojtur interesat e bashkombasve shqiptar. Nëse i referohemi qendrimeve të tij, jo vazhdon të jetë aty, kam kushtetutën e vjetër. Ti e ke vjetër atë. Kam atë fotokopinë e vjetër. Tani te intervista e tij për BBC-n ishte një moment skandali politik, pam një kryeminist që jo vetëm sulmoi Albin Kurtin dhe e etiketoi atë si fajtor pavarësisht ndërhyrjes së gazetares angleze, por mbi të gjitha duket sikur zoti Rama nuk reflekton as interesat edhe të shqiptarëve të Kosovës, por edhe të shqiptarëve që jetojnë në ato katër komuna, siç janë Leposaviçi, Zveçani etj. Çfarë qendrimi po mban Rama 1 dhe mediat pranë tij? Shiko, Rama po mban qëndrimin për të qëndruar asaj situate, asaj marrëveshje që ka firmosur me babain e tij shpirtëror. Okej. Dhe kë keni parasysh si babai shpirtëror? George Soros. Ah, okej. Mendova se që Vučići dhe ky janë pararojat e një formimi të një shteti të udhëhequr prej këtyre. Okej. Dhe çdo gjë tjetër që ata kundërshtohen nuk është e mirë. Edhe në rastin konkret situata në Kosovë, jo vetëm te Rama, edhe te opozita kosovare. Opozita kosovare gjatë gjithë kohës sulmon Kurtin dhe në asnjë moment nuk ka dalë në krah të Kurtit sa i përket çështjes kombëtare. Po ta llogarisim si AK-ja, si PDK-ja vin nga janë parti të luftës. Okej. Okay. Nëse do të ishin rreshtuar në rastin konkret për Kosovën, të ishin të gjithë bashkuar, edhe çësia ndërkombëtare do të ishte më ndryshe. Edhe gazetarët gjejnë, domethënë, gjilpërën, mundohen ta gjejnë gjilpërën në një tufë me kasht. Edhe kjo ndodh te gazetarët. Nuk duhet të jetë në raste të tilla, ata duhet të japin sugjerime që mund mos i ketë menduar qeveria për të arritur në më të mirën e saj. Sigurisht për të arritur në finale që mund të jetë në të mirë të gjithëve. Pastaj duhet të kthehen prapë tek pjesa e komunave me shumicë serbe. E dini ju që pjesa më e madhe atyre serbëve që sot jetojnë në Kosovë nuk janë shtetas të Kosovës, nuk kanë një ID të Kosovës dhe ata pretendojnë që të votojnë në komunat e me shumicë serbe. Si janë kolonizator? Po. Si mund votohet nga dikush në Kosovë, brenda territorit të Kosovës kur nuk kanë një ID të Kosovës? Ata pretendojnë të marrin komunat me shumicë serbe, të marrin dhe pa vulat Kosovës, me çfarë vulash do të shkojnë ata? Me çfarë kartash ID, me çfarë identiteti do të shkojnë për të votuar? Okay. Ju e dini që pjesa më e madhe atyre që sot jetojnë edhe në mbretërinë të Kosovës që kanë jetuar, edhe në ato zona ku jetojnë, janë emigrant ose të ne i përdorin si izbeglica, okay, në serbisht refugjat,
që vinin nga Bosnia, nga teritorët muslimane të Bosnjës ku jetonin këta serb, dhe janë zhvendosur në këto zona të Kosovës. Edhe në pjesën veriore, po ka pas edhe në Pej, ka pas edhe në Gjakov, që i patën shpërndar serbët kur i tërhoqën nga atje. Shumica atyre që jetojnë atë zonë, sot nuk janë shtetas, as të Leposavicit, as të Zëbëjnë Potokut, nuk janë rezident. Edhe sot e kësaj dite, ajo që ju kërku, më herë nëse mbani mend, ka pasur ajo çështja e targave. Po, aty filloi Uduk. Uduk ajo kursi... sepse ata nëse do të regjistronin automjetet, automatikisht duhet të regjistroheshin edhe në Republikën e Kosovës si shtetas Kosovës, sepse kanë të gjitha kanë një zinxhir me vete. Sigurisht, sigurisht. Nëse do të arrihet kjo dhe ata të bën shtetas Kosovës, të keni ID të Kosovës, komunat me shumicë serbe që pretendohet mu bo si asociacion, funksionaliteti i tyre do të ishte tërsisht në kushtetut dhe brënda teritorit Kosovës. Dhe ata insistojnë gjatë gjithë kohës formimin asociacionit duke votuar njerëz që nuk janë të Kosovës. E qartë. Si mundet brënda teritorit Kosovës... Por Rama jetojnë... ama e mbështet Vučić në këtë qëndrim. Po Rama e mbështet... Duket se po humbë... Rama... Nuk po i bëhet vonë asë për koston politike që kanë në opinionin publik shqiptar. Po nuk i bëhet sepse ai edhe sfidën e fundit e bleu. Okay. Por çfarë do t'i bëhet vonë atij kur çdo gjë ka në kontroll? Gjykatat i kanë në kontroll, kushtetutën e gris cilën faqe të doj. Një pjesë të opozitës. Një pjesë të opozitës tashmë e ka të tijen, bu mund të qënë opozitë, më tënë si pateric, por në rastet të tila logarite, kur ti insiston gjatë gjithë kohës të dalin në mediat ndërkombëtare për ta ndërkombëtarizuar çështjen e Kosovës, sepse ne jemi një shtet shumë i vogël dhe shumë vende të tjera ne nuk na njohin që ekzistojmë edhe si vend. E kuptoj. Pra, ai del në anën tjetër duke shkuar te BBC-a direkt nxiton kryeministrin shqiptar tek Reuters duke dhënë intervista ose te Daily Mail ku ta diunë për media ndërkombëtare, ku ti hapin derën ose ku të marrë cili domthon jetë oferta më e mirë nga ana e tij, nga me lobimin që ka dhe del kundra Kurtit. Kurti mbron interesa, nuk dua ta mbroj, sepse po ti hym se duket sikur un po dal po rreshtohem në krah të Kurtit, por çështë të tilla un do të rreshtohem gjithmonë, se un jam shqiptar. Krah interesit të... Po, interesit kombëtar. Un nuk rreshtohem nëse do të vinë flasim këtu për nepotizëm, për çështje që kanë të bëjnë me korrupsion, hajde të flasim se ka pafund gjëra. Është histori tjetër kjo që nuk por, është momenti. Në raste të tilla nuk duhet të diskutojmë. Të gjithë jemi treshtuar në krah të qeverisë Kosovës, në krah të popullit të Kosovës dhe në krah të kushtetutës Kosovës. Ai që po bën antikushtetueshmëri, edhe ato që e ka të shkruar se ju e cituat më herët, edhe ato që e ka të shkruar ai po del kundra. Pra e ka grisur atë faqe të kushtetutës duke dalë hapur në krah të Vučićit dhe në krah të interesave të vogla të tijat për të qëndruar në lobimin e Open Balkan, të urthequr nga babai i tij shpirtëror. Po më hak që sja do përdorej fjalë tjetër, po që ja dogjë Albin Kurti moralisht Ballkanin e hapur? Akmare e hapur. Gurekuq, për ty dhe për në vlerësimin e publikut të shqiptarëve të Kosovës, çfarë qëndrimi po mban Edi Rama? Ka një projekt që ka filluar që një kodë të në ndërmjetë Zotrit Rama, Vučić, ish presidenti të Republikës së Kosovës, po ashtu edhe disa aktorëve evropian të tjerë të cilët e përkrahen në mënyrë të hershtur, e që filloi me deklaratën e parë që ishte çështja që Kosova do të marrë territor nga Serbia pa dhënë asgjë. Pastaj me vonë doli kjo çështja e ndryshimit të territorit. Dhe kjo ndodhi në dy çështje ku Kosova synoi të bëjë një shtet jo funksional dhe në fund të ndahej dhe të mos ekzistonte. E para ishte kur ju i dha demarkacioni me malin e zi, ju morën mbi 8000 hektar, aty ju i dha një pikë strategjike që ishte një pikë shumë e madhe ushtarake dhe po ashtu lumi Bjelluha i cili po të kthehej në liçen do të ishte një burim shumë i madh i ujit për gjithë rrafshën e Dugazhinit. Dërsa në anën tjetër kemi vereun e Mitrovicës ku atje ekziston energjia e Kosovës sepse korporata energjetike e Kosovës e cila është burimi kryesor i energjisë në Kosovë furnizohet me ujë nga ajo zonë, po ashtu atje kemi edhe malet e Kopauniku dhe majën e Pançiqit si pikë strategjike dhe tretë. Po Kopauniku aktualisht administrohet nga Serbia, ama. Kopauniku janë varg malet të cilat e 600 hektar janë në zonën e Kosovës dhe pjesa tjetër gjendet në zonën e Serbisë. Ku ndodhen pjesa turistike që administrohet?
Nëse shikojm gjeoportalin e Kosovës, atëherë via kufitare është ndarë në mënyrë siç duhet të jetë, ndërsa nëse shikojm gjeoportalin e Serbisë, e shikojm që aty ka një prerje në formë sikur që janë të ndarë kufit në Afrikë nga në vijet e hartën e tavolinës që ka ndodhur. Këto edhe hartat janë bërë fakultative, domethënë. Sigurisht, edhe kjo është publike, këtë mund ta shikoj secili. Dhe në atë mënyrë atje ka pasur edhe një radar ushtarak i cili ka qenë i bombarduar nga NATO në 1999 dhe nëse shikojmë nga sateliti për neve, duket se ai radar është renovuar, është riparuar dhe në pyetjet e mia kur isha gazetar ndaj KFOR-it se ata thanë që ne e kemi nën kontroll atë zonë, por unë i thash në rregull, nëse ju e keni nën kontroll, ja të shkojmë, ata nuk pranuan. Ne kuptoj. Shiko, edhe pjesa se do të kalojm pak tek pjesa e Copa Unikut. Copa Uniku është një nga zonat turistike më të preferuar edhe nga ana serbe. Pjesa më e madhe e tyre sot për edhe për të sfiduar kushtetutën, edhe për të sfiduar shtetin e Kosovës, shkojnë dhe pushojnë ose argëtohen ato zona. Pelegrinojnë atje. Pelegrinojnë. Njëkohësisht bëjnë njëjtën gjë kanë bërë edhe në Brezovic. Edhe në Brezovic. Insistojnë gjatë gjithë kohës që Brezovica i përket atyre. Edhe ajo pjesë, edhe ato fshatarë që jetojnë në atë zonë, edhe ata janë të ardhur. Edhe ata janë të ardhur. Bosnjak ka shumë. Po. Restorante janë gati. Ajo pjesë serbët janë kolonizatorë, ne e dimi që shiko, kolonizator janë edhe në Serbi ata, nuk është çështje vetëm te Serbia, po flasim pas viteve 90, pas luftrave të fundit, pas luftës së parë botërore kanë katërfishu territorin e tyre. Po pas luftës së parë botërore tjetër është shumë herët, po flasim tani në pas 90-s, pas 90, ti shikoje edhe në veriun e Mitrovicës është ndërtuar kodra e diellit që janë ndërtuar vila pa fund, që cilën serb të tjerë për të vendosur atje. Kush binë me shtëpi janë atje, që janë ndërtuar. Të gjitha pa leje. Po sigurisht që janë të gjitha pa leje dhe ndërkombëtarë përballë këtij fakti, përballë këtij agresioni mbyllin syt. Është qartë. Dhe gjatë gjithë kohës, domethënë, shikohet të ne përdorni shprehjen në Kosovë. Shikojnë teshën, tesha është një thërrime në sy të tjetrit dhe nuk shikojnë traumën. Edhe në rastin konkret, te Serbia është një traumë madh. Dhe ne është një thërrim e vogël dhe ma të thërrimën meremi, do më thonë, gjatë gjithë kohës një se si të nëzjerëm nga Kosova. Nuk është mo qështja, nuk është problemin në Kosovë. Ajo që farë duhet të diskutojmë në dërkontarët... Pra dëtecim drejt, me ndonë? Me Moskokqarje? Moskokqarje, por me unitet. Që fëse dëtecim me unitet, pa pasur, do më thonë, diskutime edhe nga opozita, edhe nga edhe nga MMA Shqipëri, pa pasur qëndrime nga MMA Shqipëri se ajo Kurti tradhton Clintonin. Po, ka edhe gazetarë të tillë pastaj, koleg gazetar që dalin me titull, unë nuk e di se kush i zbardh ata, domethënë nuk arrit. Rastësia i zbardh. Dakor, Gurakuq, që gazet falenderoj shumë që isha unë. Faleminderit për ftesën. Në fakt doja të ofendoja serbët me një material për palestinezët. Atje po shkon ky konflikti pa fundëm. Do të shohim një material për palestinezët, do të kemi pastaj te një tjetër situatë palestineze, siç është procesi elektoral në Shqipëri. E falenderojmë edhe një herë zotin Kuqe dhe zotin Seiti.